Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan për të nisur një javë të re së bashku dhe sigurisht një program të ri sot. Në fakt, sot do të kemi një intervistë shumë interesante në kuadrin e intervistave të udhimeve të ti. A i është një personaj tashmë shumë i njohur edhe pikërisht për udhimet e shumta që zhvillon në përbot, duke se udhimet janë një pasion i madh i ti, edhe duke sikur ka një garë me veten për të sfiduar veten dhe për të prekur dhe për të shkelur sa më shumë shtete dhe vende të panjohura në botë. Në fakt, është absolutisht një nga gazetarët më të mirë shqiptarë, është drejtuesi tashmë historik i programit Opinion, program që ai e ka themeluar vetë dhe që e mban me kaq shumë sukses përgjatë viteve. Sot do të vi në studion ton më njëherë pas një udhimi të tij, të cilin ai ka cilësuar si një nga udhimet më të bukura të jetës së tij, po edhe më të çuditshme. Madje për gjithë ata që janë fansa edhe ndjekin gjithkohës në rrjetet sociale, me siguri kanë ndier edhe mungesën e tij 48 orëshe në rrjetet sociale, sepse ne dimë që Blendi Vevziu nuk mungon asnjëherë në rrjetet sociale, por 48 ora i ka munguar dhe ka pasur një arsye shumë fort për këtë gjë. Ka shumë çudira në udhimin e tij, për cilat do ta flas pas pak në studio, kështu që menjëherë nga Djibouti dhe Eritrea, dy shtetet afrikane të cilat ai ka vizituar së fundmi, presim në studio Blendi Vevziun. Blendi! Dina, për shpetje, si kalon? Kënaqësi që t'kam në studio. Kënaqësi ime. Pas një tjetër udhimi tëndi në Afrikë, ti pyesje në aeroport ku do shkoj këtë herë? Është vështirë të të gjesh se ku ke planifikuar? Jo, por nuk e prisja që do ishte aq i vështirë. Nuk e prisja që do ishte aq sfidant nga natyra udhëtimi, kështu që e nisa më me sportivitet si pjesa më e madhe. Okej, Afrika është e vështirë kudo që shkon. Domethënë edhe në vendet më të stabilizuara të Afrikës ti ket papritura, është si rruga me gropa që gjithmonë duhet të jesh me kujdes se gropën mund ta kesh përpara çdo moment. Po kjo ishte tej, po jo ishte tej për çmëris time. Nuk, domethënë kisha asnjë ide përpara kur po shkoja? Patjetër jo, kisha, por nuk e mendoja deri këtë nivel. Jo, kisha ide, patjetër. E dija ku po shkoja, por nuk e dija që po kthehesha në fëmijëri. Ne kemi parë videot e tua në rrjetet sociale, thash, ata që ndjekin, do ndjekin shumë në rrjetet sociale kanë ndier ato mungesën tënde 48 orë, sepse ti dihesh tashmë, udhimet, rrjetet sociale, edhe ato janë kthyer pasioni yti. Është kështu? Udhëtimet patjetër, kurse rrjetet sociale, jo, rrjetet sociale janë një lloj kurioziteti, edhe po shija. Një komunikimi. Është një lloj komunikimi sepse ti hyn në një publik tjetër që nuk është vetëm publiku i televizionit, unë po shija për shembull shikueshmërinë për kuriozitet gjatë kohës si po udhtoja, po kthesha kur rash në internet. Dhe po shija për shembull që ti ke brenda muajit rreth 1.8 milion akaunte reach, ke rreth 18 milion shikime, pra tregon që ke një audiencë tjetër e cila është paralel me atë televizive, jo gjithmonë është e njëjta. E qartë. Kështu që ke munguar 48 orë, por ka pasur një arsye shumë të fortë. Do ta thuash pas pak, sepse po ulemi ndërkohë, falenderoj që je këtu. Hajde ti përpara, po jo. Jam zonja e shtëpisë, nuk e pranoj. Jam e zonja e shtëpisë edhe nderoj gjithmonë të ftuarit tan. Ja te kemi me Blendi Vevziu për ta nisur fillimisht me një kolazh që kemi përgatitur disa nga momentet e tij të këtij udhëtimi. Thjesht një kolazh nga videot e tij dhe më pas do të jemi në studio për të na rrëfyer gjithçka në detaje. Shojmë. Nga pjesët e lagjeve rreth Djiboutit, pjesa e lagjeve të varfra, duke ecur për zona e varfër të Djiboutit. Jam në Asmara të Eritreas, një prej vendeve më të mbyllura të botës. Dhe shkollës në Asmara, që sa të mirë që janë. Hello! Hello! Ushqim tipik në Eritrea, miksimi ushqimit italian që kanë qenë koloni me... What is this one? Shiro. Shiro, shiro. Spicy.
treni vion të funksionoj nga Asmara në Masawa, por merë për 100 km 6 orë e gjysëm. Kjo është vetëm një përmbledhje, ha? Shumë e përmbledhur duhet thënë nga udhëtimi yt, sepse ke shpërndar shumë gjëra kurioze në fakt në rrjetet sociale. Isha në fakt një udhëtim shumë i gjatë, gjithë 3 ditë ishte një ditë në Djibouti dhe 2 ditë në Asmara, por kisha shumë gjëra për të parë dhe aq shumë mundësi dhe plus mungesa e internetit lejonte që të merresh me gjërat e tjera se s'kisha asnjë mundësi komunikimi tjetër. Po mirë, video e fotografi bëje apo jo? Bëje natyrisht me pak kujdes, nuk duhet të filmoje vendasit në pjesën më të madhe, nuk duhet të flisni në vendasit në video, nuk mund të filmoje vendet në Asmara, flas vendet e këqija, kurse në Djibouti pata problem çdo sekond, domethënë më fshin pjesën më të madhe të videove. Që në momentin e parë që mbrita pata një problem për të hyrë, sepse në bazë të ligjit unë duhet hyja pa vizë, në bazë të rregullave të Djiboutit vet, duhet ta merrja vizën kufi. Ata u bën gati, pastaj Befas më pyeti dhe unë bëra gabimi, thashë jam gazetar, më rrëshqiti dhe atë moment filluan të krijohen probleme, tham do kthehesh mbrapsh, nuk e për të hyrë në Djibouti. Telefonova një lidhjen time në Paris, i cili mori ambasadorin e Djiboutit në Paris, pastaj ambasadori i Djiboutit ndërhyri. Momentin e parë që hyra... Sepse edhe, me gazetarët, me media, në ka një problem... Përgjithësi Afrika nuk i ka mirë raportet me mediat, në përgjithësi pjesa më e madhe Afrikës, 80% e Afrikës përbëhet nga diktatorët, cilët kontrollojnë vendin e tyre. Diktatorët pak më liberal në raport me pronën private apo udhëtimet, jo si Shqipëria e komunizmit, po diktatorë në vetvete. Dhe më fund fare më thanë, po, mund të hysh, do rish 24 orë dhe s'ke, dhe unë kur hyra, gjeta një taksist të dera dhe i thash, më qo pak në kufi me Somalinë. Se pata shpresë që do hyja në fshatin e parë somalez që ishte një 12 km nga kufiri. Dhe aty shkova, takova shefin e policisë dhe i thash, më kalo deri në anën tjetër të kufirit, te ai fshati, bëi brojnë bisedë, ai bëri një tentativë të vetë. Në fakt nuk e lan ushtarët somalez, se Somalia e mbronte me ushtri, jo me polici kufirin, dhe më tha s'kam çfarë të bëj, tha, kështu që do të kaloj kufirin somalez, sepse kufiri ishte midis dy postave të kufirit. Do të kaloj aty, thash, sa të bësh një fotografi me tabelën e Somalisë. I thash, ma bëj një video ti, shefit policisë, sepse taksisti im s'lejoi të hynte brenda, ta kalonte postën e kufirit. Bëra një video, mbadhe e ktheva 2-3 herë sa ai nuk filmonte mirë. Mbarova, bëra edhe disa fotografitë mia. I thash, dorën, diçka, pastaj sa bëra një 5 kilometra, erdhën dy makina gjendarmerisë. Ktheu mbrapa dhe ke filmuar kufirin. I thash, po shefi policisë ma bëri videon vet. U kthyen, filluan investigimin nga je, pastaj më pan kartën e gazetarit. Në fund fare, kur e morën vesh, i kisha hyrë me ndërhyrjen ambasadorit të Djiboutit në vesh, kishin bënim kthyen në hotel. Do të thonë ti çfarë duhet kishe thënë për shkakun që në kufi që të kishe hyrë lirshëm? Do të thonë jam turist, tregtar, jam turist, po realisht turist isha realisht. Nuk është se unë kisha shkuar për reportazh aty. Po ndërkohë kudo tjetër kur thua gazetar mbrohesh më një herë. Nuk është shumë thjesht sepse Djibouti ka internet dhe nëse ata googllojnë emrin sekond, ata më njëherë marrin vesh identitetin tënd. Të gënjesh nga njerëz më e vështirë, sepse futesh në ca labirinte që nuk del dot kur. Flas për njerëz kështu, kështu që Djibouti ishte një eksperiencë të mërshme, pastaj u futa në atë lagje që peti aty. Megjithatë, para se të vazhdojmë, ti je shprehur, ke thënë, një është njëri prej udhëtimeve më të bukura të Asmara. Asmara. Asmara, ke thënë. Asmara, Djibouti është një nga vendet më horror që kam parë, edhe në aspektin e jetës njerëzve i kishin ato. Ta sillim pak hartën edhe për të orientuar se ku bie, tamam. Djibouti bie, dhe është një pikë strategjike shumë e fortë. Djibouti është një nga pikat më strategjike të globit sot që flasim bashkë, është një shtet më i vogël se sa Shqipëria, është rreth kemi hartën. Djibouti është atje në fund fare, pra përball Jemenit, nëse e shihni, aty ku lidhet duhet të ecësh më poshtë ja kur avioni të shkojë në pjesën e parë. Pra këtu është Addis Abeba, ja, Djibouti është aty ku ndaloi pika e parë e kuqe, pra fiks në ngushticën e Adenit, midis Jemenit dhe Afrikës. Ti parasysh, është Afrikës. Është në pjesën lindore të Afrikës, veri lindore të Afrikës, është një nga pjesët më strategjike të botës, sepse në jug ka Somalin, e cila është mbushur me piratë që sulmojnë anijet, në veri ka Eritrean që është vendi mbyllur se Shqipëria komunistëve, përballë ka Jemenin që e kanë marrë në dorë Huthit, dhe e vetmja pikë ku bazat ndërkombëtare amerikane, kineze, japoneze, britanike, vendosen aty për të lejuar tregtin përmes kanalit Suezit. Gjithë tregtia që sjell nga Azia në Europë, dhe kjo parasysh që Azia është prodhuesi kryesor i globit, Kina, India, janë prodhuesit më të mëdhej, Malajzia, çdo prodhim që prodhohet në Azi dhe vjen drejt Europës duhet të kalojë në kanalin e Suezit, pra duhet të kalojë përballë portit të Djiboutit, dhe Djibouti është pjesa më strategjike e botës për momentin për arsye të rënjes Jemenit në dorën e Huthit. Ju e dini së fundmi që amerikanët po bombardojnë Huthit në Jemen pikërisht për këtë arsye, se ata çfarë bëjnë?
i plaçkisin anijet perëndimore. Pra i marrin piratët edhe shkrijuan një histori të mërshtme atje. Si Djibouti për momentin është vendi më strategjik, një nga vendet më strategjike të globit, ka një popullsi të vogël, diku tek 300.000 banorë, mos gaboj, është i madh sa Shqipëria, 24.000 kilometra katror, ne 28.000 kilometra katror, ka vetëm një qytet edhe 2-3 zona tjera të banuara. Nuk ka nevojë, ka të njëjtën sistem drejtimi si vendet afrikane me një diktator që e mban pushtetin, nuk ka zgjedhje të lira, kryesisht jeton me rentat e bazave ushtarake, bazë ushtarake amerikane, kineze, italiane, franceze, britanike. Gjithë aty kanë një bazë apo jo? Po kanë nga një bazë ushtarake. Janë 7 vende të botës që kanë nga një bazë ushtarake. Po kështu edhe Shqipëria dikur ndalonte anijet e veta që niseshin perspektive. Ata ishin shumë familjar me Shqipërinë për arsye se kur Shqipëria sillte mallrat nga Kina, ndalonte në portin e Djiboutit her pas here për të furnizuar për nevojat tyre, të besoj sepse ishte rrugë shumë e gjatë dhe njohjen e Shqipërisë kishin shumë mirë. E njihnin prej marinar dhe Shqipërinë, domethënë nuk kishin në njëjë tjetër, po njëni. Shiko, ki para se Djibouti është një vend marinar. Djibouti ishte edhe ideali që bëri Shqiponjën? Djibouti ishte. Në Djibouti ishte. Nëse kemi ato video, mund ta sjellim tek ato video të lezetshme. Po Djibouti. Po Djibouti kaq, nuk është se kishte në gjë më interesant, domethënë nëse më pyet si udhëtar nuk do kthesha një herë dytë. Domethënë në Djibouti është arritje të hysh. Praktikisht do të kesh mundësi ta thjesht hysh. Po s'duhet ta komplikosh, po i the gazetar komplikohet. Jo, nuk është në një vend shumë problematik për ty. Nuk është problematik. Është problematik kur ti filmon, është problematik kur nuk të kërkuam të fshihen në një video, në një gjë që... I fshiva ato të gjitha, ato po po kupirë me Somalin i fshiva të gjitha. Biles, jo vetëm i fshiva, po polici, jo, si kam, dhe polici më tha dhe duhet fshishtë edhe të deleted pictures, do më dhe ne dinte që ishte edhe një folder, nuk pata mundësi, se unë mund t'i fusja një aplikacion dytë, po për arsye se ishte shpej dhe nuk më shkojnë mëndë, se ishte vetë polici që mi bëri videot. E qartë. Diktatur, diktatur e mirë fillt, apo jo? Shiko, më shumë se diktatur ka pë ideja që gjithmonë e keqja vjen nga gazetarët, se gazetarët nxjerrin atë gjën. Për shembull, po të shkojë të filmoje në zonat në brendësi të qytetit, unë kam treguar një dy lagje të tmerrshme aty, edhe ata reagonin në mënyrë shumë negative, thoshin mos filmo, ose këta që ishin që jepnin atë motorrit isha ulur, thoshë të pëlqen Djibouti, thashë është në Djibouti jemi. Jo, jo, aty jemi në Asmara. Kjo është Eritrea, gjithë Eritrea është tjetër gjë. Edhe ju thosha që jo, Djibouti është shumë i bukur, dëgohet, bile si i them frëngjisht, ja, kjo është. Se tre zholi i thash ati e shumë bukur, po po dha shohë është Djibouti ishte një horror në shumë brej. Ne kemi pas një shprej e bile... Edhe njerëzit e qudishme kjo, që edhe njerëzit të aspat misor edhe agresiv. Jo, si ishin misor, ishin agresiv. Jo të gjithë, në të ishka njerëz misor, ishin agresiv për asyje se duket janë nuk duan dalin në video, nuk duan që fëtyrët e tyre të shkojnë diku, kjo duhet jetë problemi kryesor, besoj. I qartë. Po ndoshtë edhe situata, varfëria, mbjetesa... Të gjitha bashkë ndikojnë ato, për në Afrikë në përgjithësi ke probleme me filmimet, njerëzit nuk duan të identifikohen. Pas Djiboutit, të durove për në Eritrea. Asmara. Në Asmara, pa da historinë më të bukur, sepse personi që më kishtë nxjerë, që më kishe regulluar gjithë shka, në momenti që pata probleme në Djibouti, u futa të shija çfarë probleme kisha me Eritrean, dhe pyeta një mikun tim, që një person shumë i njohur që ka qenë, dhe më tha, e para thas duhet thuash kurrë që ke në njohje me Amerikanët, ose në lidhje me Amerikën, dhe dy thas duhet thuash kurrë që e gazetarës do kesh problemet në dha. Atëherë shkruajta... Eritrea edhe në Eritrea. Po tjetër, Eritrea është një nga tre vëndet më të izoluara të globit, sot që flasim bashkë, pra të vetë izoluara, është Korea Veriut, Eritrea dhe Turkmenistani. Në gjykimin tim, Eritrea është më izoluar se Korea Veriut, se në Korea në Veriut shkojnë ekipe gazetarë, shkon CNN-i, bën reportaj, shkon BBC-a, bën reportaj. Në Eritrea që prej vitit 1991 nuk ka hyrë asnjë gazetari huaj, nuk lejohet fare, nuk bëhet fjalë. E dyta, Korea Veriut ka një sistem të vetin të internetit të brendshëm, kurse në Asmara nuk lejohej, kështu që unë i shkrujta personit që a ka një problem se jam gazetar dhe përgjigja ti ishe shumë shokuse, erdi me shumë vonesë, se unë nuk e kuptoja që ata s'kishin internet, këtë nuk e mendoja kur, se dhe në Kuba kam gjetur internet, më vjen një përgjigje që thotë ti nuk je gazetar, unë s'do të ndihmoja kur një gazetar, ti je një mik i Afrikës që unë pres me kënaqësi. Dhe e kuptova kodin që mos thuaj që jam gazetar. Mbrida, në momentin që mbrida tha sistemi nuk na punon, do t'japim një pas temporary pas që t'hysh dhe do vish ta marrësh vizën nesër. Hyra, në të moment më mori personi, thash t'lutem, mund t'japësh pak hotspot, t'lajmëroj familjen që arrita, çfarë është hotspot, i tha? Internetit, thash, nëse lajohet internetit, thanë, celular. Po si bëni për internet, internet, thash, duhet shkosh te posta qendrore, të t'japin një vosher, duhet qendrosh aty 15 minuta, dhe a internet që jepni ishe vetëm për email, sepse nuk lejoj WhatsApp-i, nuk lejoj Instagram-i, nuk lejoj YouTube-i, nuk lejoj Facebook-u, Google-in s'pyeta, po me siguri dhe Google-i. I thash, po të bëj një telefonat, po s'na lejojnë, tha telefonatat me jashtë, janë ndaluara telefonatat me jashtë.
Shkova aty për mirë, thash, në hotel, mund paguaj me kartë krediti? Jo, tha, nuk ekzistojnë kartët e kreditit, nuk një, nuk kemi sistem, ne nuk kemi sistemin ndërkombëtar, tha, jemi sistem i izoluar më vete. Ngela, i thash, për mirë, po për të thuar, jo, tha, su thtojmë do t'ja shtetë, s'kemi pashaporta. E pyeta, po pse s'keni pashaporta, tha, se jemi në luftë me prej 30 vitesh me Etiopinë dhe po të plasi lufta mos na gjej jashtë. Pastaj më thoshte, s'kishin semafor. Semaforët e fundit ishin vendosur nga etiopianët në vitet 80 dhe kishin ngelur një tre relike dhe i thash, "Por semaforët ç'keni? Pse?" Tha që shoferët janë më të përgjegjshëm, nuk vëmë semafor. Në fakt nuk i mirëmbanin dot, kupton, ishin prishur semaforët e vjetër etiopianë dhe edhe shkova në hotel, në hotel isha, ditën e parë ishim dy klientë, ditën e dytë isha tek pull vetëm unë. E pam atë video dhe mua më bëri shumë përshtypje, me thënë të drejtë, se ishte duke hotel i madh apo jo. Gjeta një mundësi pastaj aty përmes një personi. Jo, kam një pyetje, ai ishte hotel privat apo shtetror? S'ka privat, tre. Shtetror, gjithçka shtetrore, s'ka punë, se ekzistonte prona private. Jo, vitet e fundit është lejuar në një kafe private, jo prona kafja. Biznesi i kafes në një dyqan i vogël. Po, jo prone, jo godina, jo pasuria patundshme është gjitha shtetërore, nuk lejohet për private. Hotelin e kishin ndërtuar në fillim shteti, ja kishte dhënë Interkontinentalit, pastaj ishte nervozuar me Interkontinentalin mas një viti, e kishte përzën dhe administronte shteti, siç administroi Hotel Dajti në Tiranë, biles drejtori vinte vërdall me duar në xhepa. Kishte një lloj qetësie, një lloj ngadalësie. Un kur dola ditë në pas stres. Goditja e parë që psova në Asmara ditë se shoqërusi më tha mund t'ikim këm. Po tash dalim këm. Gjëja e parë ishte xhiroja. Kishte xhiro komplet si xhiro e Tiranës viteve 80. Domethënë njerëz që esnin një pjesë në një anë trotuarit, një pjesë në anën tjetër trotuarit. Edhe ai kjo ishte gjëja e parë. E dyta ishte arkitektura italiane. Goshda e fundit thoshte ai me shaka. Në rreth 3 vën vitin 1941. Pra ka ndërtime jashtë qytetit. Po në qytet brenda nuk është prekur asgjë nga ndërtimet italiane. Është politikë tyre. Po po, është vendimi tyre. I kemi ndërkohë planet, edhe ky momenti ku ishte qendrore, ishte çuditshme, ata nuk kishin adresa. Nuk kishte listë adresash, nuk kishte adresa në shtëpi. Secili ka një kuti postare, siç ka qenë përpara, dhe dy herë në javë shkonin çeknin kutin postare nëse ka ndonjë gjë për të apo jo. Kjo është kafja famshme. Ju e dini që kafja ka lindur në Etiopi. Etiopia dhe Eritrea kanë qenë një shtet. Abisinia e dikurshme, janë ndarë në vitin 1991 mas 30 vitesh ekzistencë bashkë, dhe kafja në Eritrea dhe në Etiopi është nga më të mira dhe botës, kuptohet, është puro arabika, do më thënë ajo e famshme, ata e bëjnë me ginger. E bëjnë, nuk e di si mund kafja brënda t'i fustin, një fije ginger, dhe ajo është pra, spice. Pra, gjanë me kafën e zezë tonën, gjanë me kafën arabike, që është pak si e verë. Arabike, po, është pak, po, ka një kashin arabike tipike. Kurse kjo ishte një kasë e vitit 1916. Kasë me cilën punon të akoma si kasat që kemi pas ne që bëheshin me njëra tjetër. Po ishte çuditshme, tani shi çka ishte më çuditshme se më duket i mora me vete. Ti jo vetëm që duhet vizë që tyje, po kjo këtu është pyeta i thash në hotel, duhet më jep në internet. Dhe më dhan këtë. Ky ishte një kod, në cilin nuk e di kush kamera, dhe nxjerr kamerën këtu. Ishte kod mbas kodi. Me këtë kod mas kodi u lidha me internet. Prisja të fillon të WhatsApp-i, nuk fillon të. Prisja të fillon të Instagram-i, nuk fillon të. I thashe dhe nuk punojnë. Tha, këto janë ndaluara, ke një internet me shpejtësi të ullët, që shërben vetëm për e-mail, nuk downloadon dhe uploadon dot as video, as foto, sepse nuk lejohet për të ruajtur njerëzit. E mora këtë, kisha rreth 15 minuta internet që më punon të. Atëherë, ai personi që kisha me vetëm, tha, do ikim diku, tha, shkuam në një shtëpi, downloaduam një VPN, jo downloaduam, ma mësoj si ta downloadoja në hotel, një VPN që ndrova VPN-n, e bëra VPN-n në Frankfurt, në mënyrë që të kisha internet të ngadalshëm, vetëm për shkruajtur që jam mirë, do më thënë. Kurse kjo ishte gjëja më çuditshme, për te i vizës që ti merje, unë doja dilja jashtë qytetit, në periferinë e qytetit. Po më shumë se 10 km nga qytetit, nuk largoheshe dot pak të lejen speciale. Pra duhet shkoje në polici dhe duhet merje një kopje tjetër të lije pashaportën, pra ta dorëzoje aty, dhe të merje këtë leje speciale që thot Travel Permit for Foreigners. Do të ty të lejoj dhe të thoshte sa orë mund të largohesh nga qyteti, në çfarë drejtimi mund të shkosh, dhe ti nuk i largohesh dot këti drejtimi të lejes speciale. Dhe mu kujtua që në vitet e komunizmit, punojësit ambasadave në Shqipëri kishin jo më shumë se 30 km, në mënyrë që të lejoheshin të shkonin deri në Durrës, por nuk lejoheshin për te i Durrës, duhej një leje speciale, dhe këtë e kishim si ne në komunizm. I vetmi ndryshimi ishte që ishin njerëz që ku lejohej besimi fetar, domethënë ishin shumë
shumë besimtar. Edhe të lirë për të besuar. Po, jo, të lirë për të besuar, me ishin kristian dhe musliman, gjysë për gjysëm populata. Ishte interesante të shikoj që në mes Afrikës, do me thënë, edhe ndërtesa italiane. Të gjitha ndërtesa, italianët këshin bridur aty në vitin 1886. Nga 1886, logaritë, italianët kanë arru Shqipëri në 39-ën dhe u larguan në 23-ën. Po 21-ën filloj lufta dhe spatër musitë ndërtuar. Për 2 vjetë, ata arritën të ndërtojnë gjithë Tiranën. Imagino atje ku kanë ndëtur 50 vjetë, 26 vjetë, se çfarë ndërtime shkri bërë. Kjo kinema Roma, nga jashtë duket si një kinema tipike italiane, po ty e brënda ishe identik teatri ju në komtari i dikushë. Po identik jashtë dhe pjesa e brëndshme. Edhe dera. Që edhe dera të kujton dyert e institutit lartarteve të ministrive, edhe yrja e brëndshme, edhe ushqive mermeri që përdorin italianët, do të tregoj kur ty brënda në salë, se është momenti që ju në salë, brënda ishte identik teatri i komtar. Ndërtesat ishin identik si pallatet e aviacionit tek ne, me të njëjtën stil. Ja, kjo është pjesa kur hyn brënda kinemas, kush ka hyrë në teatrin komtar dhe e mban mend më. Po ky ishte teatr, teatr apo kinema? Jo, ky ishte kinema, po është njësoj si teatri, sa ata i përdorin për të dyja. Urdhro shife, edhe karriget me velutin e kuq, edhe skena, pra përdorin edhe kinema dhe skenë, shife. Komplet, është identik me teatrin komtar që ne kemi pasur. Ishte funksional, sigurisht. Ishte funksional, e ndërtuar nga e njëjta kompani italiane, identik me të njëjtat materiale që është ndërtuar teatri komtar, atë pupulitin e famshëm. Pjesa jashme, holli që jashive, loja. Gjanë me lojën e institutit lartarteve, akademisë lartarteve, identike, si që e shef, dhe pjesa pare ishte kafe, brënda që kishte, nuk kishte më filma, dhe transmitonin ndeshjet e futbolit Premier Ligës. Bushe i kinemaja dhe shifnin. Kurse kjo është një prej çuditëve të arkitekturës botërore, quhet Fiat Taliero, po tash është me vëmendje, është në gjithë manualet e arkitekturës, mund ta gjesh. Ku ishte kjo? Taliero Nasmara, sërish Taliero ka bërë një formë avioni, ishte një gas station ku konsola, krahët e avionit rrinin 16 metra, po 16 metra pa mbështetje. Pra shije si është ajo, gjithë krahu njërë në anën, anën tjetër 16 me 20 pa mbështetje fare. Dhe për vitin 1931, kur është ndërtuar, ka qenë një nga inovacionet botërore, po si që më thanë ata, brënda beton ishi futur 10 metra, që të mbaj peshen e krave, që qëndrojnë, thuaj se të varur në pjesën sipër. Ishte pasurie UNESCO-s, pasurie e pare UNESCO-s e vendosur në Afrikë, si që më thanë ata. Dhe më pas, gjitha smara, gjithë qëndra, ishte pasurie UNESCO-s, e shpalur nga vetë UNESCO, por natyrisht ata kanë ato problemet tyre. Ishin munges dritash çdo ditë, me orët zgjatura, kishin munges ushqimit theksuar, kishin probleme me ujin e pishëm, kishte probleme me makinat private, kishte shumë pak makina, kryesisht lëviznin, kishte karburanti kushtonte 3 euro, ndërkohë që rroga mesatare ishte te 50-60 dollar në muaj. 3 euro litri. 3 euro litri. Sepse ishte shumë e vështirë, janë dhe vendën embargo. Ndërkohë kanë, kjo ishte një gjë e bukur, kjo ishte Litorino. Litorinot gati janë zhdukur, nuk e di nëse kanë në Europë. Është një lloj treni që ka timonin para dhe mbrapa, është tren vagon. Pra shërben, ecën me shinat e trenit, shijeni, këtu është pjesa ku rri motoristi, ndërsa pjesa tjetër është një vagon brënda, ka dhe një motorist në anën tjetër. Ka dhe banjën aty, ka dhe një bar për shërbim, sepse konsiderohet pjesa më luksoze, pra ti nuk ecën në një tren të madhe, kjo është e banja, kjo është pjesa ku rri. Vetëm një vagon? Një vagon, ti e shërben si një autobus, pra është një autobus që ecën në shinat e trenit për të transportuar njerëzit, e bën italianët për klasin e parë, pra për oficerët edhe njerëzit e biznesit në atë kohë në Afrikë, dhe është përdorur, natyrisht ishte një gjë e zakonshme si i mirë mbanin akoma, dhe ishin gjitha në punë. Pjesë këmbimi, shive çfarë spektakli kishte kjo gjë, do më thonë, kur e shije, thoshe, problemi është që kthimi, kur them është, ja, këtu ishin ato lokomotivat me avull, lokomotivat me avull, po zhduken bot. Kishte akoma shërben lokomotiva me avull. Kishte, dhe kishte numrin më të madh lokomotiva me avull të Afrikës sot që gjenden, dhe besoj ndoshta edhe më të madhe se Europa, se në Europë është Gjermania, Zvicra kanë disa që shërbejnë për trenat turistik. Edhe janë të mirë mbajtura, ata kishin 18 lokomotiva me avull në përdorim, nga të cilat 12 ishin gjendje, 6 ishin në riparime sipër që mi tregoi, janë të bredës, të viteve 30, dhe është çuditshme se nuk kanë më pjesë këmbimi, i bëjnë pjesë të këmbimit vet. Domethënë i sajojnë të gjitha me ekura dhe kishin një adhurim të madh për Italinë. Ata i ndanin kështu njerëzit, afrikanët që i njihnin, sudanez, etiopian të tjerë,
dhe të bardhëve i thoshin italian. Italian, të gjithëve i thoshin italian. Domethënë, çdo europian i thoshin italian, domun Purecia un rrugës thoshin italiano come stai. S'ka rëndsi, thoshë ti. Italishtën e njihnin, masivisht. Cilin? Italishtën. Pjesa e të vjetërve, të rit flisnin anglisht. Po dhe të rit të merrnin për italian, se kështu e kishin ndarë botën. Ky ishte hoteli për shembull i ndërtuar Albergo d'Italia, është i jashtëzakonshëm, çdo pjesë unike e bërë për të 125 vjeçar. Wow. Domethënë 1899, imagjino çfarë fati do kishim pasur ne sikur mos kishim qenë kolonie e Perëndorisë Osmane, po italiane që natë kohë se çfarë ndërtime do kishin sjell. Shihet se çfarë punimi ka mermeri që ti ende sot nuk e ke në fantastik. Në gjërat që janë bërë dhe çdo pjesë e saj ishte unikale. Në fakt ajo që më përshtypi është që diku dukej si rruga tregtare e Durrësit, diku dukej si Elbasani, diku si Vlora, diku si rruga e Durrësit në Tiranë. Domethënë është e njëjta arkitekturë italiane, kur fillova të hidhja postime diku të thoshte kjo. Ti pas ke hequr mallin e bulevardit, çuditëve të bulevardit të Durrësve të Tiranës, të viteve të 80. Rruga qetësia në rrugë, njerëzit që rrinin tek ato shkallët e shtëpive ose në përparqe të ulur duke bërë muhabet me njëri tjetrin, ngrënia e farave të lule diellit në mënyrën më tipike. Po, te cepi rrugës anin farë lule diellit, domethënë njerëzit që ditën e dytë u bëra familjar si fytyrë sa më përshëndesnin të gjithë. Se ishte i vetmi. Isha i vetmi, kur ipa në shkuar në aeroport isha i vetmi europian. Ngjarje, ngjarje ditës së vitit të kaluar, thoshte që perëndimor, pra që e kanë vizituar si turist ose si njerëz për punë ishin 712 të huaj. Afrikan mund të ketë, se nuk e di. 712 aty të siguroj që pjesa më e madhe kanë qenë për punë, se shkojnë e vinë, pra turist ka shumë pak, sepse ata nuk japin viza. Do ishte një rast dhe vizën e kam marrë nisur nga një emisioni këtu shumë. Kam qenë këtu tek ky, nuk e di për cilin nga udhëtimet, dhe kam thënë që është shumë e vështirë të marrësh vizë për Afrikën, për Korenë e Veriut, Eritrean, Turkmenistanin, janë vendet vështira. Dhe të nesmen më kontaktoi një zonjë shqiptare Kosovës, që kishe parë emisionin, e cila jeton jashtë, që e njëja, se kishe qenë njërë në emision dhe unë, që më tha të dëgjova te Rudina që thes shkoj unë ta rregulloj vizën e Eritreas, se njoh wow, diku atje. Wow, çka e bukur kjo edhe histori, thash, po pëlqen. I thash ma rregullo, po pa menduar që do ta rregullonte, wow. E rregulloi. E rregulloi vetëm kur pastaj merdhi viza. Wow, dhe s'po i besoja sy dhe thosha si ka mundësi. Thuaj tani është rasti për të thënë për në një shtet tjetër, ku do të shkosh. Edhe kjo ishte, kjo është vështirë, po imagjino, kur ti mbrin në një vend që s'ka internet, që s'ka telefonata, që ke frikë tuash që e gazetar, që duhet e shi kujdeshëm. Që disi s'ke pasu frikë, me thënë drejtën, e ndjeve këtë, patë momente që shkoja, po, fillova të, kur mora mesajin që më thoshe ti si e gazetare, këshu, patë i moment se mendova që ata mund googlonin dhe ta gjenin emrin, po kur e pashë që ata s'kishin asi lidhje me internetin, u qetsova, thash, ajde, më pyste drejtori hotelit, se duke qeni vetëmi aty ula me të, dhe më tha, çfarë je, i thash, jam biznesmen, çfarë biznesi merresh me marketingi, thash, çfarë është ky, tha, edhe filloha t'i shpjegoje që ishte marketingu, tha më lodhe shumë, tha nuk e kupto kam fare. E thash, po çfarë do kuptosh ti? Dhe strada ishte që, wow, momentin që, aty duke sikur koha paska ndalur në atë vend, që gjeta në Eritrea një shqiptar, dhe kjo ishte pasaj gjëja më e pabesueshme, po, që ishte Altin Veshti, që unë e njohë, kam pasur studio, po, doktori. Do vëdhën, unë se besoja do dhe Altini erdi me një kardiokirurg shumë të njohur të Padovës, me një grup mjekësh, po, ishin Altini rreth, shumë uthime humanitare. Ata ishin rreth në Mosgaboj, rreth 6 mjekë, si që më tha, po. Edhe këtu jemi në hotel, ishim diku një 4 huaj në hotel. Altini nuk ishte në hotelin tim, po erdi. Koincidenci e arzakonsh, me të gjithë shi shqiptar tjetër. Ka mundësi që s'ka vënd që s'del shqiptar. Dhe nuk është kjo më e bugra. Më e bugra është, masi u ktheva me doktor Altinin, më erdhi mesazh nga një shqiptar që jetonte në Eritrea, tha jemi 4 shqiptar që jetojmë këtu. Çfarë bëni? Po s'kishim internet, tha të shkruanim. Po domethënë çfarë? Si e zgjidh një shqiptar eritrean për të jetuar? Jo, ata punojnë për një kompani italiane që merret me ndërtime industriale në Mosgaboj në Eritrea. Janë provizorisht, le të themi. Dhe meqense italianët vetë me siguri nuk shkojnë dot në atë lloj izolimi, shqiptarët paguhen më mirë dhe kanë zgjedhje. Po, punojnë 3 muaj, ikin, kthehen prapë 3 muaj, sepse aty duhet huaj. Për shembull, doktor Veshti më tha që gjithë Eritrea nuk ishte asnjë doktor që bën operacione në zemër. Dhe kur vinte ky grup i doktorëve të huaj, ishte një lloj ekzaltimi në Eritrea, por natyrisht kishte edhe një problem madh kush të fuste njerëzit e tij të afërt për tu operuar, sepse nuk operoi dhe Altini tha kam lëtur gjithë ditën mbi kokë në për të operuar fëmijë dhe jam tmerruar tha kur një vajzë 14 vjeçë e kthyem në shtëpi dhe i tham do shkosh të vdesësh se nuk të operojmë dot, do më tani është shumë vonë.
Pra, kushtet edhe, dhe më tha që kushtet e spitaleve janë shumë problematike, me gjitha të zduat komentoj se a i mund këthet prap në Eritrea. Po, problemi është që një vënd shumë i varfër, një vënd ekstrem, vjare për shumë njerës që më thoshin, o Samir atje, nuk është kolaj, mund tjetë Samir për një turist që shkon 28 orë, që fillon të përjetoj një eksperiencë tjetër. Do më thënë që ti e shef celularin këshu dhe duket që di që s'ka asnjë sinjal, as te ikona WhatsAppit, as te Instagrami, as te Facebooku, pra është i shurdhër dhe shurdhë me mes celulari. Po nga ana tjetër, tjetosh jetë në përdiqme atje, është një jetë e vështirë. Nuk kam për ta... Si duke eshin, do më thënë, kishtë revolt, ishin njërës që mund protestonin për situatën e tyre? Jo, njërës të paqtuar me fatin e tyre një farë kuptimin, aty është që me siguri që askush s'ishte i kënaqur, aq sa bisedova unë me ta e shprenin një lloj paknaqësie. Merri shumë keq një moment në fundi, thash një personi që po më shoqëronte, sepse duhet ikja më shpejt, thash, "Ore, si është aeroporti? Është i mirë?" Më tha, "Besoj është okay." Po ka ajër të kondicionuar, thash, ajri kondicionuar nuk ekzistonte në Eritrea, po vapa ishte përvluse. Dhe më tha, unë se di, tha, unë s'kam kaluar kur në aeroport, jam 40 e ca vjeç, po s'kam dalë kur rreth shtetit, se s'mlejojnë." Dhe atë moment merri shumë keq, jo, merri shumë keq, më duk sikur e fyeva. Sepse më kujtu me identik historia jonë, do më dhe nuk ti mundohesh të aji jeton një botë që se dinin përpiqeshin të ashtu, por një botë shumë e izoluar, do më dhe asgjë nuk vjen, asgjë nuk arrin. E bukur ajo skena me nxënësit e shkollës. A nxënësit e shkollës është shumë e bukur, në qofse e nxjerr prap, atë me nxënësit e shkollës do të regoj një gjë interesante. Unë isha duke shpjeguar që Eritrea ka 4500 godina art deco. Sepse art deco ka qenë në mod në ato vite italiane. Tani po të shofësh, deri në vitin, deri diku para 7-8 vjetësh, kishin qenë me shalë të kuqë. Ja, kishin hequr shalë në kuqë, si që kemi ne, dhe i kishin detyruar të mbajnë papion të kuqë. Shalë i kuqë, shalë pionerit. Shalë i pionerit, po të shofësh, i kene qafë, shifi kanë gjene kuqë, pra ishte pjesë, shifi, kanë akoma në vëndet caktuara, kanë portretet e... Pra to janë vëndet komuniste, vëndet socialiste, si konsiderojnë, si konsiderojnë vëndet? Socialiste, i thonë vëndet socialiste, kanë komunizmin, kanë si ideal, janë alat me Korenë e Veriut dhe me Kinën, jetojnë vetëm me këto vëndet, bo natyrisht kanë një pozicion shumë strategik. Dhe i gjë, kanë 1200 km linjë bregdetare me një nga detet më të bukurat botës, me detin e kuqë, të pashfrytzuar fare. Nuk kanë asnjë dhomë hoteli në atë zonë atje. Kam vetëm ca guest house për njerës që shkojnë në i turisti rallë, shumë i rallë që shkonë, dhe vëndi është përta vëshreshive, nuk ka dyndje makinash, janë o autobuzët, o disa makinat të bardha që janë makinat shtetrore që lëvizin, shikonë, nuk ka dyndje tjetër makinash. Kurse fëmijë të tash janë me shalin, me edhe papion në kuqë që ka zëvëndësuar shalin e pionjerit. Jo, kjo është Gjibuti, kjo është Gjibuti. Udhëtim të i veçantë, duhet thënë, në? I pa krasu e shumë e këthim në kohë. Është pa tjetës, pëse, shiko, në shumë vënde ku unë kam shkuar, kam munduar të gjej gjurëmët e fëmiris tonë. Kam shkuar në Kuba, nuk janë. Do më thënë, vetëm muzeut kujton muzeet shqiptarë. Vetëm ato parullat në përmuret kujton. Pa tjetës, se ka 3 milion turist në vit, 3 milion turist ndryshon. Shkova në Vietnam, gjeda vetëm gjiron të ngjashme me Shqiprin, po çdo gjë tjetër është ndryshe. Nuk kam qenë në Korenë e Veriut, se ndoshta Korea e Veriut mund të jetë më similar. E ke në plan? Asmara, po duhet shkosh, duhet të t'japin leje, të lejojnë për vizë. Po mi, the që është më e lehtë atje se sa këtu. Jo, është më e lehtë për gazetar, po ata nuk kanë interes për gazetar nga Shqipëria, ata kanë interes për gazetar në nivel ndërkombëtar për të bërë zhurmë mediat botërore të mëdha. Problemi është që ti nuk mund të kthehesh identik në fëmijëri. Kur them identik, është identik rutina. Domethënë, sjellja e njerëzve, hecia e njerëzve, ngadalësia e ecje, kurioziteti i tyre për të parë çdo të huaj, domethënë për të folur, mungesa e çdo lloj komunikimi me botën, mungesa e sepse ka vende edhe Kuba, po Kuba kanë një mundësi të dalin, e marrin një pasaportë kubanezët për të lëvizur. Kanë probleme se i smarin viza, po gjejnë një zgjidhje. Kurse këtu ishit izoluar, komplet izoluar, akoma flitej për Arratisi, Arratisi është drejt Etiopisë, domethënë poshtë. Pasaporta jepe e komplikuar vetëm për gratë që kishin fëmijë, domethënë kishte një gjë. Kishin një diasporë që ndihmonte. Çdo gjë ishte. Arkitektura ishte Shqipërisë viteve 80. Ushqimi me të njëjtin stil pak a shumë. Sjellja e njerëzve. Mendoj që do të vazhdojnë kështu edhe përgjatë. Shikoj, unë i thash njërit nga personat që takova që kishte një lloj shqetësimi, i thash, asnjëherë ti nuk e di se çfarë ndodh. Brenda një dite mund ndrojë gjithë, siç ndrojë Shqipërinë në 10 të 90-s. Një gjë është e sigurt, i thash, ju të paktën qytetin e keni, sepse është qyteti më ndryshe i gjithë Afrikës që un kam parë.
qyteti urbanizuar, jo, urbanizuar nga italianët, i gjithë i ndërtuar me godina italiane, me rrugë të drejta, me kanalizime, me post, me hotel, me pjesa tjetër Afrikës është një xhungël, xhungël urbane, përveç xhunglës reale, është një xhungël urbane, domethënë ku ti është kaos, nuk ka trotuare, jo, këtu çdo gjë ishte. I tha shpresoj që nuk do t'i prishni. Dhe po ta thot një njerëz që këtë lloj dëmi të shkuarës ne kemi bërë me pa hesab, domethënë pa kështu. Kështu që gjëja më e mirë që ju mund bëni është t'i ruani të paktën këto destinacione për t'i mbajtur. Një udhim teje i veçantë ky, duhet të thënë. Më i veçantë që un kam pasur një ndjenjë dhe vetëm se momentet e fundit më kapi ang doja tikja. Nuk rria dot më në atë lloj izolimi. E ke parasysh, domethënë kur dola në hotel dhe shkova për të ngrënë drekën, sepse pas drekës do nisesh aty ku rreth orës 4 do vinte të merrte. Dhe kur e pashin hotel isha vetëm vetë, që ecja në gjithë hotelin komplet vetëm. Dola mos gjeja në njërin të haja drekë, ti thosha ham drekë bashkë, se është. A dhe i gjë kështë shumë bukur. Ndalova për kafe në një kafene dhe i thasha ti, mund t'ulem pi një kafe? Ullu tha ke jo, ishte një tavolin me tre veta, ishte një karrike bosh. Po janë ata, thash, po tha, pse më kujtua që dhe në komunizëm kështu ishte, ti ulesh në karriken që ishte bosh, nuk merre tavolin për vete. Ullu atje më tha ai dhe pastaj mësova këtë dhe për dreku detyrova t'ulesha me një tjetër që ishte i ulur tavolin. Pra, nuk kishte që ti ke tavolinën tënde një person dhe rri. Vinte një tjetër ta ulnin tavolin, pra ti shkoj aty për të pirë kafen, jo për të ndenjur. Edhe kafen do ta pije ku. Për të socializuar. Hyra në një farmaci, farmacia parë ngritur 1916 në 11, tani nuk e mbaj mend. Çdo gjë ishte siç ke qenë, dhe ato raftet e drurit italiane, edhe kasën e vjetër italiane e kishin ruajtur. Dhe kishin një gjë, një admirim, asgjë italiane nuk e prishnin. Po kemi edhe ato video në kapur shtypje. Ishte kasa, ishte kasa e kafenes. Ishte bukur në, e kafenes. Ishte vepër arti. Nuk po dija si ti thosh aty, po ishte shtetërore se merr dot jablia. Ishte vepër arti, nuk e di sa mund të kushtojë ajo sot në Itali. Pastaj kishin edhe këtë kreativitetin ton. Kishin marrë një makinë Ural, një kamion rus e kishin bërë lokomotiv. Se s'kan më lokomotiva, nuk kanë më pjesë dhe kishin që më bërë atë. Aty më kapi një qeshur që nuk po e mbaja do të bëzë, do shë si ka mundësi që ka shkuar të lojë. Me që shumë shpejt, burimet kryesore, industrit më zhvilluar, dhe me qëfar jetonin ata njërës? Ata jetonin vetëm me minerat e floririt, me sapyeta, të cilat i kanë të rëndësishme, në mos gaboj dhe potas, të cilat që ja këshën të në kinezve. Dhe i shfrytëzonin kinezët, marrin një lloj rente për tani jetesë. Ai ishte jetesë në mbijetesë, një varfëri totale. Domethënë, ashtu jetonte edhe komunizmi në Shqipëri. Punonte nga i çik, prodhonte ndonjë gjë, nxirrte ndonjë gjë, shiste ca domate, ca kastraveca, blinte ca makina shumë. Minerat i kishin të pasura? Kishin, nuk kam informacion shumë madh sepse ata nuk të flisnin për këtë gjë. Në internet gjen pak gjëra, se u futa të lexoja, i pyesja, më thoshe, kemi minera, i mbanin si sekret, nuk e di pse e kishin këtë maninë që mos flisnin për gjëra që lidheshin me vendin, po më thanë që kanë minera floriri. Është shumë interesante një gjë. Ne dhe Eritrea kemi qenë një shtet. Si? Ne dhe Eritrea kemi qenë një shtet. Me një pjesë të Eritreas kemi qenë pjesë Perëndërisë Osmane për 300 vjet me Musauan. Dhe shqiptarët kanë dominuar pjesën e Musauas sepse Masauas, sepse Muhammed Aliu që shkoi me shqiptarët në Egjipt i zbriti po shqiptarët, ata i quajnë akoma Arnaut, për të dominuar deri në Gjibuti, dhe në Gjibuti ishin të njohur Arnautët dhe Muhammed Aliut që e kishin marrë. Pra, afër nuk janë se i ndan Sudani, që është gjithaj shtet në mes, se Egjipt është dhe Sudani, është një 2000 km po, sa këtuen në Paris, sa këtuen në Londër. Po, ishin njërë... Afrika është shumë e madhe tani, e kisa fjallën për zonën, a veri lindja, ja veri lindja, veri lindja, po, kryesoria ishte që nga vitin 1939 deri në vitin 1943 ne kemi qenë një shtet me Eritrean. Kemi qenë brenda mbretërisë italiane dhe kemi pasur një pasaportë. Pra pasaporta që kishte një shqiptar ishte pasaporta që kishte edhe një Eritreas, edhe një Abisinas, pra etiopian, edhe një italian. Kemi pasur të njëjtën pasaportë dhe kur po e thosha këtë më çuan me 10 vet në Instagram një pasaportë një shqiptari që thoshte pasaportë e mbretërisë italiane, shqiptare dhe perandorisë etiopiane dhe të Eritreas. Pra imagjino që 4 vjet kemi qenë një shtet ne me 12.000 km larg se ai ishte sa i bie. 12.000, jo, po 6.000, 12.000 km kisha bërë total. Të sa të shtete ishin këto në listën tënde të udhimeve? Në to të dyja, me këto dyja bëj 146. Sa serioz u vëre këtu? Jo, se po i mendoja 146 shtete. 146 shtete. Cili do të jetë destinacioni i radhës? Kam dy destinacione që duhet i mbyll brenda majit, sepse mbarojmë vizat.
është Uganda, që është një vend shumë interesant ku mund të bësh dhe gorilla trekking, pra të shohësh gorillat. Gorillat. Po, është dhe një vend i famshëm me një historinë e një diktatori që është aty. Dhe Angola, Angola po ashtu ka qenë vend i mbyllur, është vend komunist si ne, ka gjithandej monumentet e Leninit. Por së fundmi është hapur, ka filluar të hapet, është një nga vendet më është një gjë e çuditshme, është vend shumë i pasur me minerale, me naftë kryesisht dhe gaz, është vendi më i shtrenjtë i globit sot që flasim bashkë. Si është e mundur? Angola është vendi më i shtrenjtë i globit. Në majtë të presim këtu sa po të kthesh nga Angola. Nuk e disa interesant të do jetë. Po, do ketë pa tjetër gjyra, si do që tjetër është një vënd i ri, pa njërë. Është një vënd i rralë për shtrenjtësin e ti, dhe imagino në Afrikë, në atë mizerabilitet që jetojnë Afrikanët, të mendosh një vënd është vëndi më i shtrenjtë i i globit. Është çudi, nuk ka rida kuptoj, duhet të shkëta shokë të kuptoj. Duhet të kthesh, pasi ta kesh vulluar si vënd. Kam një ide, të uftojmë Butan, që edhe ai ka qenë një vënd shumë izoluar. Gjitha këto para kampionatit. Para kampionatit. Dhe pastaj për kampionat. Dhe gjëja më e çuditshme është një gjë rutina. U mundova kur mbrita në Etiopi, në Addis Abeba, të kontrolloja kush janë vendet më të izoluara të botës, që kisha drejtë, ishin këto tre, Eritrea, Turkmenistani dhe Korea e Veriut, por atje thoshte kush janë, çfarë është koncepti i izolimit, që ka lindur shekullin e 20 kryesisht, dhe kush janë vendet më izoluara të botës, dhe kush kishte qenë vendi më izoluar rekord i botës i pari, Shqipëria. Shqipëria komuniste, thoshte Albania e para, pastaj vazhdonte me Butanin, me Korenë e Veriut, por Shqipëria komuniste, sepse thoshte edhe datat, nga viti kaq deri në vitin 1989, dhe kishin gabim se është 90-a, thoshte ky është shembulli më i madh i izolimit globit. Çfarë historie kemi dhe ne, për të treguar sa të duash kemi dhe ne shqiptarë të shkret. Mirë, Blend, unë të falenderoj shumë që ishe këtu, të kënaqësi veçantë, sigurisht. Për të dëgjuar këto rrëfime, të kam premtuar që do të flasim për destinacione turistike në Shqipëri. Po, tani që afrohet moti, madje kishim gati edhe videon tënde që ishte larm duke të palas. Ulava dje, po. Po pra, duhet ta kemi videon se morëm atë, po. Do ta lëmë në një program tjetër të flasim. Ja, ja ku je. Do ta lëmë në një program tjetër të flasim, tani që grohet dhe moti për të folur edhe për destinacione turistike. Kush janë vendet që kanë realisht shërbim dhe kush janë vendet që kanë akoma nevojë për të përfituar. Do ta bëjmë një renditje të bukur këtu në program. Të falenderoj. Shkoj javën tjetër lau në jug se ishte fantastike. Ngrohur temperaturat 365 ditë të vitit plazh mund duket mua sepse kështu si kanë ardhur këto. Po edhe norvegjezët mund ta bëjnë 365 ditë, por ne jo, po nëse. Po mirë, edhe ata si janë keq, për që një vit turistik i plotësuar edhe këtu në vendin tonë. Falenderoj shumë edhe turistët. Faleminderit Blendi Vevziu, kemi publicitet, kthehemi pas pak.